Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës i lëndës matematikës. Për ju do të lexoj lëndën e matematikës për klasën 7 dhe njësia mësimore që sot do të prezantoj për ju është zbatimi i teoremës së pitagorës në njehsimin e lartësisë së trekëndëshit barakrahësh dhe barablinjës. Rezultatet e të nxënit që kemi planifikuar për lëndë janë: zbaton teoremën e pitagorës për njehsimin e lartësisë të trekëndëshit barakrahësh dhe barablinjës, si dhe për njehsimin e diagonales të drejtëkëndshit dhe katrori. Literatura që do ta përdorni është libri i matematikës klasa e 7, libri bazë, dhe libri me detyrat të zgjidhura poshtë klasës së 7, botime të dugagjinit. Mund të përdorni edhe libri matematika 7, botimi Albasit, si dhe të përdorni internetin si burim informatave, adresën e keni të shënuar në ekran. Zbatimi i teoremës së Pitagorës në njehsimin e lartësisë së trekëndëshit barakrahësh dhe barablinjës. Të kujtojmë se trekëndëshi barablinjës është një trekëndësh i cili ka të tri blinjtë e barabarta, pastaj lartësia e përgjysmon bazën, pra tri blinjtë janë të barabarta, a, lartësia e përgjysmon bazën, që do thotë, nëse baza ka qenë a, atë lartësia e ndanë në dy pjesë të barabarta, a të dyta dhe a të dytat, dhe është normal në atë bazë, si dhe perimetrin njësot me formulën a plus a plus a ose 3 herë a. Pra, i mbledhni të tri blinjtë dhe numri që del është perimetri i trekëndshit. Teoremën e Pitagorës të trekëndshit barakrahësh e zbatojmë duke parë se kulshohet lartësia, atë lartësia gjysmë e bazës dhe hipotenuzë ose blinja a që është e formulën trekëndshin këndë drejtë. Të kujtojmë se kemi edhe formulën për rrezin rrethit të jashtë shkruar, kur dihet lartësia ose lidha e saj me lartësinë dhe kur dihet gjatësia e bazës. Pra, rrezja e rrethit të jashtë shkruar R është e barabartë me 2/8 e lartësisë H, ose keni në anën e djathtë të ekranit, po ashtu R është e barabartë me A rrënja 3 shtytë 2 për 3. Ndërsa rrezja e rrethit të brenda shkruar R është e barabartë me 1/3 e lartësisë, ose 1/3 lartësisë dhe r e barabartë me a rrënja 3 shtytë 2 për 6. Pra, këto janë disa formula të cilat ju mund t'i përdorni në zgjidhje të detyrave të ndryshme. Të trekëndëshit barakrahësh, do të kujtojmë se trekëndëshit barakrahësh është trekëndëshi që ka dy blinjtë të barabarta, të cilat quhen krahët e trekëndëshit. I kemi shënuar me b detyrën tonë, ndërsa a është blinja tjetër ose mbasi lësh ulërsia, ajo quhet edhe bazë. Lartësia e lëshuar nga kulmi formon e ndon këndin në dy pjesë të barabarta ose në dy këndë të barabarta, por edhe blinjën përballë ose bazën në këtë rast e ndon në dy pjesë të barabarta. Po vrim, nëse ka qenë A, atëherë ndon në dy pjesë të barabarta, A të dyta dhe A të dytat. Lartësia po ashtu formon këndin e drejtë dhe për këtë arsye ne mund të marrim tre këndësh. Këndë drejt që ka katet e lartësinë dhe gjysmën e bazës, ndërsa krahu B është hipotenuza. Pra, ky është trekëndëshi këndrejt që ne e zbatojmë teoremën e Pitagorës për caktimin e lartësisë krahut B ose edhe të blinjës A. Perimetri është shuma e tri blinjëve të trekëndëshit, rastin tonë kemi mbledh A plus B plus B, B plus B është 2B, prandaj perimetri është barabartë me A plus 2B. Shembulli 1, sa është lartësia e trekëndëshit barablinjës me blinjën A e barabartë me 20 cm. Që të punojmë detyrën më lehtë, ju preferoj që të vizatoni së pari një trekëndësh, parafërsisht mundoni me qenë barablinjës, vendosit të dhënat dhe pastaj analizoni trekëndëshin këndë drejt duke parë se cili element po mungon, hipotenuza ose kateti, e pastaj zbatoni formulën e teoremës së Pitagorës. Kemi vizatuar trekëndëshin 20 cm, 20 cm, 20 cm blinjët, lëshojmë lartësinë. Lartësia është normale dhe e përgjysmon blinjën përballë, prandaj kjo gjatësia është 10, kjo është 10. Mbas të figurës për vrim që H 10cm dhe 20cm e formon një trekëndësh këndë drejt ku ne mund të zbatojmë teoremën e Pitagorës. Elementi që po mungon të ne është lartësia dhe në këtë rast është katet, dhe themi katetin katror që ne shënojmë H është e barabartë me hipotenuza që është A në rastin ton dhe gjysma që është A të dytat në katror. Zavendësojmë të dhënat numerike, në vend të A kemi 20 cm
8 e 2 është 20 për 2 që është 10 në katror, i ngritim katror, zbresim dhe del që h është e barabart me rënja katrore e numit 300. E gjejmë me kalkulator dhe del h parafërsisht e barabart me 17.32 cm. Përveç që mund të punoni me figurën në fillim që kemi zëtuar, atë mund të nxjerrni edhe figurën ku zbatoni teoremën e Pitagorës që keni në anën e djathtë të ekranit, pra po vreni 10 është kateti poshtë, h është kateti tjetër dhe 20 është hipotenuza sepse është blinja përballë këndit të drejtë. Pra mund të ta ndani trekëndshin kënd drejt dhe ta përdorni për njehsimin e lartësisë në detyrën tonë. Perimetri është i barabart me 3 herë A, A plus A plus A, zavendësojmë në vend të A s'kemi 20, shumëzojmë me 3 dhe del që perimetri i trekëndshit qenë ka 60 cm. Shembulli 2, sa është lartësia e trekëndshit barablinjës dhe rrezja e rrethit të jashtë shkruar, nëse blinja trekëndshit është A e barabart me 12 cm. Pra, dhe kjo detyrë duhet të gjejmë lartësinë e trekëndshit dhe pashtu duhet të gjejmë edhe rrezjen e rrethit të jashtë shkruar R. Zbatojmë teoremën e Pitagorës, nga të dhënat e figurë përvrejmë që lartësia H, kateti 6cm dhe hipotenuza 12cm e formojnë trekëndshin kënd të drejtë. Bazë teoremës së Pitagorës, kateti në katror është e barabartë me 12 katror, pra hipotenuza në katror, minus kateti tjetër ose minus 6 në katror. I kemi ngrit katror, kemi zbrit dhe del që h në katror është e barabartë me 108. E gjejmë rënjën, gjeni me anë të kalkulatorit dhe del që lartësia h është e barabartë me 10.4 cm. Pra duke zbatuar teoremën e Pitagorës, caktuam që lartësia h është e barabartë me 10.4 cm. Tani gjejmë rrezën e rrethit të jashtëshkruar. Për njehsimin e rrezës së rrethit të jashtëshkruar, do të përdorim formulën që kemi shënuar edhe më herët, mirë po kujtoj, që ajo është r barabartë me 2/3 e lartësisë. Pra rrezja e rrethit të jashtëshkruar është e barabartë me 2/3 e lartësisë, ose thënë lartësia ndahet në 3 pjesë dhe 2 pjesë të saj e formojnë lartësinë ose aq është e gjatë rrezja rrethit të jashtëshkruar. Kemi zavendësuar në vend të h se kemi 10.4 cm, zavendësojmë dhe r është e barabartë me 6.93 cm. Shembulli 3, sa është blinja e trekëndshit barablinjës dhe rrezja e rrethit të brendashtruar nëse lartësia e tij është h barabartë me 12 cm. Pra në këtë detyrë e kemi të dhënë lartësinë, kërkohet të caktohet gjatësia e blinjës A të trekëndshit barablinjës e po ashtu edhe rrezja e rrethit të brendashtruar. Së pari po të caktojmë blinjën A të trekëndshit barablinjës. Tashmë është po dimë që teorema e Pitagorës zbatohet të trekëndshit që formohet nga lartësia, gjysma e blinjës A dhe blinja A. Lartësia dhe gjysma e blinjës janë katetet, ndërsa blinja A është hipotenuza. Zavendësojmë hipotenuza në katror, minus katetin katror, sepse të dyjetin të panjohura, është e barabart me lartësin në katror ose katetin tjetër në katror. A në katror minus A të dytën katror, zavendësojmë lartësin H, sepse kemi të dhën 12, e ngritim katror, pashtu edhe në A në majtë e kemi ngritim katror, A në katror minus A në katror thuje për 4, tani shumëzojmë të dy anë të barazimit me 4 dhe fitojmë 4 A në 4 minus A në 4, sepse 4 është në 4 në batë një dhe mbitët A në 4, e barabartë me 144 herë 4. 4 A në 4 minus A në 4 është 3 A në 4, kemi shumëzuar A në djathë 576 dhe zidhja, dhe tani, duke ditur që 3 po shumëzuar në A në djathë, atër një duhet pjesëtojmë të 2 A në e barazimit me 3, dhe fitohet që A është A në 4 është barabartë me 576 pjesim për 3, dhe A është barabartë me rënja 192, sepse kemi pjestu 576 me 3 dhe del 192, kemi rënjizuar dhe parafërsisht zgjidhja është e gjatësisë së blinjës është A e barabartë me 13.85 cm. Disa veprime e kryeni me kalkulator. Në anë djathtë të ekranit e keni njehsimin e rrezës së rrethit të brendashtruar, sepse edhe është kërkesë e detyrës, pra rrezja e rrethit të brendashtruar kërkohet të caktohet.
Zbatojmë formulën, dim që rrezja e rrjetit të brendshuar është e barabartë me 1/3 e lartësisë h, pra që do thotë se lartësia h ndahet në dy pjesë, një pjesë e saj e tregon gjatësinë e rrezës së rrjetit të brendshuar. Kemi zavendësuar 1/3 herë h, nga tëllënët kemi h 12, zavendësojmë dhe që rrezja e rrjetit të brendshuar është r e barabartë me 4 cm. Shembulli i 4-të, sa është perimetri i trekëndëshit barakrahësh me gjatësinë e krahut B barabartë me 13 cm dhe lartësinë e lëshuar nga kulmi që formojnë krahët e barabartë H barabartë me 12 cm. Në ekran po vreni figurën, s'pari thamë gjithmonë mundohen të vizatoni figurën, të vendosni të dhënat e pastaj të analizoni çka mungon dhe si mund ta gjejmë. Kemi vendosur të dhënat në detyrë, krahu është 13. Krahu B, edhe nëna e mojë 13, lartësia është 12 cm, e kemi në shuaj lartësin, normal në blinë për balë, dhe atë e përgjusmon në dy pjesë të barabarta. Nëse gjatësia sa është A, atë e kjo është A të dytat, dhe pjesë e tjetër është A të dytat. Në këtë detyrë kemi ndarë trekëndshin, ku do të zbatojmë teoremën e Pitagorës. Trekëndshin është ndarë nga figura, po vrenim në gjyrë të kuqe, 12 cm, kjo është 12 cm. Blinja poshtë e trekëndshin këtë detyrë, A të dytat, dhe hipotenuza ose krahu është 13 cm. Zbatojmë teoremën e Pitagorës, mungon kateti dhe themi kateti në katror, ne shënim sa është kateti athyë për 2, në katror barazime, hipotenuza në katror që është 13, minus kateti tjetër që është 12. A thyë për 2 në katror është e barabartë një ngjitim katror, 13 katror është 169, minus 12 katror është 144, zbresim dhe delin 25. Tani, rënizojmë, kur rënizojmë, rënizimi është veprimi kundërt i fuqis me eksponentin 2, dhe mbetet A të dytat e barabartë, rëniz të 5 është 5. Pjestojmë, shumëzojmë të 2 anë të barazimit me 2, dhe del A barabartë me 10 cm. Shumëzojmë, sepse në anë të majtë kemi pjestim me 2. Dhe del që A është barabartë me 10 cm. Tani, kërkes është të saktot edhe perimetrit e këndshit, të kujtojmë perimetër shuma e gjatësive të blinjeve ose mbledhni gjatësit të blinjeve dhe numri që del e tregon perimetrin e trekëndshit ose figurës që e keni për të caktuar perimetrin. Në anën e djathtë kemi, pra perimetër është e barabartë me A plus 2B të trekëndshit barakrahësh, zavendësojmë A-ja është 10 që e kemi të caktuar më herët, plus 2 herë B, B-ja është 13 ka detyra, 10 plus shumëzoni 2 herë 13, 26, i mbledhim dhe del në fund që perimetri i trekëndshit barakrahësh është e barabartë me 36 cm. Sukses edhe miru pafshim në ligjëratën e radhës.